Gëzuar Krishtlindjen. Gëzuar Krishtlindjen. Hajde, sa mirë, lavdi Zotit. Mirë. Mbar bota, në fakt, feston Krishtlindjen. Ata që i besojnë Jezu Krishtit kanë një kënaqësi edhe gëzim shumë të veçantë. Po e dini çfarë, sado gëzim edhe hare për shumicën e atyre që i besojnë Jezu Krishtit ose për të gjithë ata, shumica e njerëzve në botë janë të interesuar më shumë jo për të ditur kuptimin e Krishtlindjes, po më tepër për faturën financiare, dakor, sa do të harxojmë në fund vit edhe dhurata apo gjëra që blien me rastin e Krishtlindjes, po edhe festave që janë në fund të vitit interesante sepse njerëzit janë të prirur për të shpenzuar, edhe aty e kanë mendjen. Dakor, por në të vërtetë, sinqerisht, nëse mund të fokusohemi për disa momente sot. Cili është qëllimi i Krishtlindjes? A ka një kuptim ajo? Në fakt, për të kuptuar rëndësinë e lindjes Krishtit, duhet kuptohet qëllimi, sepse erdhi ai. Edhe kjo është diçka shumë e rëndësishme. Unë ju premtoj, ju që jeni këtu në këtë sallë sot, që keni ardhur dhe na keni nderuar me pjesëmarrjen tuaj, nuk është e rastësishme kjo gjë. Unë besoj që Zoti ka një fjalë për ju, për të gjithë ne. Sepse Krishtlindja nuk është thjesht momenti kur Jozefi dhe Maria shkuan në Betlehem edhe nuk ishte vend ku ata mund të kalonin natën, edhe ishte momenti kur Maria do të lindte edhe gjyna të shkretët edhe s'kishin se çfarë të bënin, edhe shkuan në një vend ku strehoheshin bagtit edhe aty lindi foshnja. Jo, është më shumë se sa kaq. Jemi gati, le të shikojmë se cili është qëllimi i Krishtlindjes sot. Është një ngjarje, thash, që nuk ka ndikim vetëm në jetën tonë të tanishme, por një ngjarje që ndikon për jetësinë e secilit për ne. Ju mund të thoni për çfarë po flet, se ndoshta po e tepron me këtë gjë. Po. Është një ngjarje e cila ndikon jo vetëm jetën këtu të tanishme, por për jetësinë e njerëzit. Edhe sot do të flasim pikërisht për këtë gjë. Na ndikon të gjithëve në këtë sallë, pavarësisht nga origjina juaj, pavarësisht nga prejardhja juaj, pavarësisht nga pozita që keni në shoqëri. Krishtlindja na ndikon, na përfshin të gjithëve sa jemi në këtë sallë. Nuk është vetëm një histori, është një pikë kthese në univers. Edhe për këtë do të flasim. Do të flasim për 3 gjëra të rëndësishme sot për Grashdin. Perëndia me ne, që erdhi ai bashk, erdhi si njëri prej nesh. Do të flasim për kryqin në Golgot. Perëndia për ne, ai erdhi për ne. E do të flasim për Fronin, që ai është gjykatësi. Dakor, në fund nuk do ta mbyllim thjesht me një kohë të gëzuar, por me një zgjedhje, me një vendim, ku secili duhet të marrë një vendim përpara Perëndisë. Por le të fillojmë së pari të flasim për atë ngjarje në Betlehem të Judes, pikërisht për momentin kur Zoti ndërhyri. Edhe le t'ju them këtë gjë, nëse do të fillojmë udhëtimin ton të Krishtlindjes për të kuptuar se cili është kuptimi i Krishtlindjes, atëherë nuk duhet të fillojmë në tjetër vend verse në Betlehem të Judes. Ishte një qytet e vogël, fshat, do ta quanim sot në termat e sotshëm. Edhe interesante, në krahinën e Judes ishte Betlehemi rreth 2000 vjet më parë. Është një ngjarje ku shpeshherë kjo ngjarje përmendet në kartolinat, në mesazhet që njerëzit i urojnë njëri tjetrin, edhe në rrjetet sociale sot shumë, po gjatë gjithë viteve dhe shekujve. Po atë çka e bën më shumë paradoksale në pamje të parë një ngjarje të tillë është që Perëndia vjen re, ndërhyri ose hyri, le të them, në krijimin e tij, si një foshnjë. Edhe ky është mishërimi për të cilin e do të bëjmë fjalë tani. Pikë së pari, ja se si ndodhi. Tek Ungjilli sipas Mateut, kapitulli i parë, thuhet, por ndërsa ai mendonte, është Jozefi në fakt, ndërsa ai mendonte për këto gjëra, ja një ëngjëll i Zotit ju shfaq në ëndër dhe i tha: Jozef, biri i Davidit, mos ki frikë ta marrësh me vete Marin, gruan tënde, sepse ç'është ngjizur në të është prej frymës së shenjtë. Vinë re me vëmendje fjalët që përdorën.
dhe ajo do të lindë një djalë dhe ti do t'i vësh emrin Jezus, sepse ai do të shpëtoj popullin e tij nga mëkatet e tyre. Pra, Jezusi do të shpëtoj popullin nga mëkatet e tyre. Gjithë kjo ndodhi që të përmbushej ajo që u tha prej Zotit me anë të profetit, duke thënë, ja virgjëresha do të mbetet shtatzën dhe do të lindë një djalë dhe do t'i vënë emrin Emanuel, le ta mbajmë mend këtë, që e përkthyer do të thotë Perëndia me ne. Ky është kuptimi i emrit Emanuel. Dhe ky fëmijë do të ishte ndryshe nga çdo fëmijë që ka lindur ndonjëherë. Dhe ju më thoni si është e mundur, po emri i tij do të ishte Emanuel, pra Perëndia me ne. Ky është kuptimi i këtij emri. Edhe do të thotë Zoti me ne. Tek profeti Isaia në kapitullin 9, ai zgjedh dhe thotë sepse na ka lindur një fëmijë, një djalë na është dhënë, mbi supet e tij do të mbështetet perandoria dhe do të quhet Këshilltari i Admirueshëm, Perëndi i Fuqishëm, Ati i Përjetshëm, Princi i Paqes. Ky profet ka profetizuar 700 vite, rreth 700 vite përpara se sa Krishti të vinte. Po kush është ky për cilin bëhet fjalë? Kush është ky person për cilin flet gjithë bota? Kush është ky për cilin janë të regjistruara jo vetëm ardhja e tij, mrekullitë e tij, vdekja e tij, ringjallja e tij? Kush është ky për cilin bëhet fjalë në festën e Krishtlindjes, ashtu si kundër jemi mbledhur ne sot? Çfarë do të thotë pikërisht Krishtlindja? Na ka lindur një fëmijë, një djalë na është dhënë, edhe ai do të quhet Perëndi i Fuqishëm, Ati i Përjetshëm, Princi i Paqes. Ja le të shohim historinë e Krishtlindjes, si ndodhi kjo. Unë e përmenda që Jozefi dhe Maria kishin shkuar në Betlehem të Judes. Edhe aty thuhet tani në po atë krahin ishin disa barinj që rinin jashtë. Ndërkohë që Jezusi kishte lindur, Maria i kishte dhënë, do të thënë kishte lindur foshnjën, edhe thuhet në atë krahin ishin disa barinj që rinin jashtë në fusha dhe natën ruanin kopen e tyre. Dhe ja një engjëll i Zotit ju paraqit atyre dhe lavdia e Zotit ndriçoi të tyre dhe ata i zurin një frikë e madhe. Po sigurisht shfaqet një qenie mbi natyrshme, një engjëll, por engjëlli u tha atyre mos zdruani, sepse unë po ju lajmëroj një gëzim të madh për të gjithë popullin, thotë, sepse sot vini re në qytetin e Davidit lindi për ju një shpëtimtar që është Krishti Zoti. Edhe thot, dhe kjo do të jetë si një shenjë, ju do të gjeni një foshnjë të mbështjellë me pelena, le ta mbajmë mend këtë, të shtrirë në grazhd, se për këtë po flasim. Dhe menjëherë engjëllit ju bashkua një shumicë e ushtrisë qiellore që lëvdonte Perëndin duke thënë, lavdi Perëndis në vendet më të larta dhe paqe mbi dhe pëlqim ndër njerëzit. Pra vini re që lindja e këtij foshnje u shpall nga ëngjëjt, nga një ushtri ëngjëllore. Dhe kjo është me të vërtetë diçka shumë interesante. Ne duhet kuptojmë që 4000 vjet përpara ardhjes Krishtit, ndërkohë që Adami dhe Eva ishin krijuar në kopshtin e Edenit nga Zoti, ndodhi një argument midis Perëndis edhe gjarprit, i cili personifikon Satanin në fjalën e Perëndis. Edhe biseda ishte e tillë, Zoti i tha, unë do të shtij armiqësi midis teje dhe gruas, duke bërë fjalë për Evën, midis farës sate dhe farës së saj. Interesante. Fara e saj do të shtyp kokën tënde dhe ti do të plagosesh thembrën e farës së saj. Këtu bëhet fjalë për farën e gruas. Ne dimë që gruaja nuk mund të bëjë dot fëmijë pa ndërhyrjen e burrit. Edhe në këtë moment, këtu është një profeci mesianike që Zoti na përshkruan. Ku lindja e Jezusit do të ishte nga një virgjër, pa ndërhyrjen e një burri nga ana toksore. Kjo është shumë e rëndësishme për ta kuptuar, është një detaj specifik. Edhe lindja e tij pra do të ishte mbi natyrshme. Edhe Jezusi do t'i shtypte thembrën, do t'i shtypte kokën Satanit. Kjo do të ishte ajo çka do të ndodhte. 2000 vjet para lindjes së tij, Zoti i premtoi një njeriu që quhej Abraham. Shikoni çfarë i premtoi. Dhe unë do të bekoj të gjithë ata që do të bekojnë, do të mallkoj ata që do të mallkojnë, te ti do të jenë të bekuara tërë familjet e tokës. Edhe çfarë bëri? Zoti e plotësoi premtimin e tij, populli i Perëndis erdhi në ekzistencë, edhe Jezu Krishti do të vinte nga fisi i Judës. Te Zanafilla, kapitulli 22 dhe vargu 18, dhe tërë kombet e tokës do të bekohen te pasardhësi yt, sepse ti u binde zërit tim. Pra ky do të ishte
Jezu Krishti që do të vinte në trajt njerëzore, 1000 vjet para Krishtit, breti David në Izrael, shikoni çfarë ju premtua, shtëpia jote dhe mbretëria jote do të bëhen të qëndrueshme për gjithnjë para meje. Froni ju do të jetë i qëndrueshëm për gjithnjë. Ideja është që ky Jezusi do të kishte një mbretëri të përjetshme. Kjo është ideja. Për këtë po na flitet këtu nga fjala e Perëndis. 740 vjet para lindjes, para lindjes Krishtit, Isaia profeti Perëndis profetizoi dhe tha, prandaj vetë Zoti do t'ju jap një shenjë, ja e virgjëra do të mbetet me bardhë dhe do të lindë një fëmijë të cilin do ta quajë Emanuel, që do të thotë Perëndia me ne. Ky është kuptimi i kësaj. Atëre shohim te letra e parë e Timoteut, kapitulli 3 dhe vargu 16 dhe pa kundërshtim misteri i perëndishmërisë është i madh. Perëndia u shfaq në mish. Perëndia u shfaq në mish, u drejtësua në frym, ju du këngjive, predikua ndër pagan, u besua në botë, u ngrit në lavdi. Po ky është një mister në fakt. Po kush është ky person që erdhi edhe lindi, një fëmijë na ka lindur, një djalë na është dhënë, interesante. Mbi supet e cilit do të mbështetet perandoria. Dhe ai do të quhet Perëndi i fuqishëm, Ati i përjetshëm, Princi i paqes. Pse është i veçantë ky fëmijë? Le t'ju them që 700 vjet para lindjes Krishtit, profeti Mikea na zbuloi se shpëtimtari do të lindte në Betlehem, por ti o Betlehem Efrata, megjithëse je i vogël midis mirave të Judës, nga ditë do dalë për mua ai që do të jetë sundues në Izrael, origjinat e cilit, shikoni me vëmendje, janë nga korat e lashta, thot, nga ditët e përjetësisë. Ne si njerëz nuk e kuptojmë që si ka mundësi që përjetësia të jetë pa kohësi, e kemi shumë të vështirë të kuptojmë realitetin e përjetësisë. Por ja pra, për ta treguar në gjuhë njerëzore, Zoti ka zgjedhur për ta shprehur në këtë mënyrë. Origjinat e cilit janë nga ditët e përjetësisë, do të thotë që ai është i përjetshëm. E kjo është shumë interesante, por në të vërtetë bën të mendosh kush është ky? Kush është ky që lindi? Interesante. Danieli na ka thënë eksakt vitin e lindjes Krishtit, rreth 500 vite para lindjes së Krishtit. Shikoni te Danieli 9 vargu 25 thuhet, prandaj dije dhe kuptoje se që kur ka dalë urdhri të restaurohet dhe të rindërtohet Jeruzalemi deri te Mesia, princi, do të duhen 7 javë dhe 62 javë të tjera, që sa i vjen? 7 javë dhe 62? Sa? 69 javë. Ai do të ndërtohet përsëri me sheshe, me ledhe, por në kora plot ankthi. Ato janë javë vitesh nga ana profetike, edhe nëse do të bëni llogarin kur doli dekreti i mbretit Artaxerxes, ka qenë viti 445 përpara Krishtit, edhe nëse mblidhni 483 vite, domethënë do t'ju dalë koha kur Jezusi do të hynte në Jeruzalem. Edhe mund të llogaritet me anë të moshës së Krishtit se kur lindi eksaktësisht Krishti. Tani ju më thoni si e diti një gjë tillë? Unë e di sepse ju kujtohen ata dietarët që erdhën nga Babilonia, apo jo, dhe nuk ishin 3 me qira fjala, nuk na thuhet në fjalën e Zotit që ishin 3, pavarësisht se shikoni dhe dëgjoni që ishin 3, nuk thuhet se sa ishin. Po ata erdhën në Jeruzalem. Nga e dinin ata që ajo ishte koha që Krishti do të vinte? Ata ishin në Babiloni. E dini nga e dinin? Nga Danieli dhe shokët e tij. Dini çfarë kishte bërë Danieli? Kishte predikuar profecit. Ai kishte predikuar për ardhmën e Mesis, për ardhmën e Krishtit. Edhe ata e kishin kuptuar, i kishin bërë këto llogari për cilat ne po flasim. Edhe e dinin që Krishti kishte lindur. Tek Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 2. Ka shumë profeci në fakt për ardhmën e Mesis, janë 48 që jepen për ardhjen e parë, por janë mbi 300 profeci që flasin për Krishtin, në fakt, për ardhjen e parë, ardhjen e dytë të tij në gjithë Biblën. Por nëse do të bëni një llogari, në fakt njëri ka bërë një llogari, ishte një mësues matematike në Universitetin Massachusetts në Amerikë, edhe ai tha që nëse do të bënim nga ana statistikore probabilitetin që kur plotësohet që dikush të plotësojë 48 profeci në të njëjtën kohë, të gjitha për një herë do të duheshin, domethënë probabiliteti do të ishte 1/10 në fuqi të 157. Dakor? Sipas llogaritëve të shkencëtarëve, kaq një vlerë kaq e madhe, një shifër kaq e madhe, elektronesh për shembull, nuk janë në univers. Ideja është që
saktësia profetike e fjalës Perëndis është e jashtëzakonshme. Është e jashtëzakonshme. Nëse do të futesh në kompjuter këto shifra, unë vetë jam kështu kam mbaruar për inxhinieri në fakt, po kemi sot programues edhe këtu në këtë sallë, por e din që pavarësisht saktësisë njerëzore, kompjuterat çmenden. Dakor, jeni dakord? Ëh? E keni nga përvoja, por ju që e njihni mirë kompjuterin, shifrat të tilla janë me të vërtet të jashtëzakonshme. Mendoni pak që Krishti do të vinte. Edhe që kurse njeriu mëkatoi në kopshtin e Edenit, gjithë bota u zhyt në mëkat dhe njerëzit i besonin Zotit dhe po luteshin vërtet për ardhjen e tij. Po le të bëjmë tani bashkë një shëtitje në rrugët me plur të Betlehemit. Le ta imagjinojmë veten sikur jemi ne vetë, pikërisht në atë kohë ku Krishti do të lindte, lindja e cili do të ndryshonte botën. Edhe ndërsa ecim në rrugët e Betlehemit, do të shikonim shumë njerëz. Në fakt, në kohë zakonshme do të shikonim më pak njerëz. Sepse ishte një fshat, një qytet e vogël, një fshat. Pse kishte aq njerëz? Për shkak sepse Cezar Augusti, perandori romak, kishte dhënë një urdhër që të gjithë duhet të ktheheshin në vendlindjen e tyre që të paguanin taksat. Edhe Jozefi dhe Maria shkuan në vendlindjen, në vendin e tyre, në mënyrë që të regjistroheshin, duhet bëjë një regjistrim i popullsisë sepse duhet paguanin taksat dhe ata. Edhe Jozefi dhe Maria kanë udhëtuar rreth 150 kilometër nga Nazareti Galiles në Betlehem të Judes. 150 kilometër. Që të ishin aty, sepse duhet ishin. Duket se profecia do të përmbushej, edhe Maria do t'i jepte, le të them, do të lindte, nëse do ta shpreha në këtë mënyrë, pikërisht në Betlehem të Judes. Aty ku shkruhej, ashtu si shkruhej, më saktë, në fjalën e Perëndis. Qarkullonin fjalë se në përqytet se Hani nuk kishte vend. Edhe se vendi që ata gjetën ishte një vend ku strehoheshin bagtit. Aty mund të gjeje dele edhe qengja dhe mund të ndjeje aromën e tagjis. Gjatë natës, Virgjëresha Mari lindi fëmijën e saj. E mbështolli me pelena dhe e vuri në një grazhd. Çfarë është grazhdi? Është pikërisht vendi ku u hidhet ushqim bagtive. Është një pjesë bën ngritur nga toka edhe aty u hidhet, është si një formë sirtari, nuk e di, a keni parë ndonjëherë dhe vendoset ushqim në mënyrë që bagtit të ushqehen. Edhe Maria e vuri foshnjën aty në grazhd. Po sa gëzim sjell lindja e një fëmie apo jo? Çfarë gëzimi? Çfarë gëzimi që ndjen njeriu kur e merr foshnjën në dorë. Imagjinoni Marin duke përkëdhelur ato faqet e buta të bebit, këmbët e tij, duart e vogla, që më pas do të goditeshin mizorisht. Por ne duhet ta kuptojmë që ai nuk ishte një fëmijë si të tjerët, dukej si të tjerët. Por nuk ishte si të tjerët. Ai ishte Jezu Krishti, Emanueli, Perëndia me ne. Perëndia i mishëruar. Ishte ai që ka krijuar botën. Në fakt, tek Ungjilli i Gjonit, kapitulli i parë thuhet, në fillim ishte Fjala, dhe Fjala ishte me Perëndin dhe Fjala ishte Perëndi, ai Fjala ishte në fillim me Perëndin, të gjitha u bën me anë të tij, pra Zoti foli edhe gjëja u shfaq, erdhi në ekzistencë. Zoti krijoi gjithçka me anë të fjalës. Edhe thuhet, dhe pa atë nuk u bë as edhe një nga ata që janë bërë. Edhe thuhet, dhe fjala nga ato, që janë bërë. Dhe fjala u bë mish dhe ndenjë ndër ne. Fjala u bë mish dhe ndenjë ndër ne, dhe ne sot ditëm lavdinë e tij si lavdia të vetëm lindurit nga Ati, plot hir dhe të vërtet. Fjala u bë mish, edhe shumë njerëz pyesin edhe sot, nëse ka Zot, pse nuk e tregon veten ai? Po në fakt Zoti e tregoi veten. Ai nuk dërgoi ndonjë email, siç e bëjnë njerëzit sot. Nuk shkroi thjesht një libër apo të çonte ndonjë filozof. Po ai erdhi vet. Edhe këtu thuhet dhe fjala, ai që krijoi gjithçka, u bë mish.
u bë mish thuhet, dhe ndenji ndër ne, banoi ndër ne. Ju thash që Krishtlindja nuk është vetëm një histori që Jozefi dhe Maria lindën në foshnjën e tyre, as pak nuk është ky kuptimi, sepse Perëndia kishte një plan i cili është shumë më i lartë, edhe nëse do të bëja një përkthim shkencor të kësaj fjalie që Perëndia u shfaq në mish, apo fjala u bë mish, do të ishte që Jezu Krishti është ADN-ja e Perëndisë. ADN-ja e Perëndisë. Perëndia u shfaq në mish. Tek letra e Kolosianëve, kapitulli i parë, vargu 17, Pauli thotë, ai është përpara të gjithave dhe të gjitha qëndrojnë nëpërmjet tij. Ky është Krishti. Dikur ai e kishte krijuar botën, tani Bibla thotë që ai mban universin. Perëndia zbriti në tokë dhe u mishërua. Erdhi në trajt njerëzore, si ka mundësi? Prandaj thuhet pa kundërshtim, misteri i perëndishmërisë është i madh, është mister. Si është e mundur që Zoti ta bëjë një gjë të tillë? Edhe të mishërojë dhe të vinte si një njerëz. Po le të shohim për të kuptuar se cili është qëllimi i ardhjes së tij. Krishtlindjan zakonisht njerëzit e konsiderojnë si një dekor, zbukurime, drita, pemë. Por nuk është kjo Krishtlindja e vërtet. Nuk është dukja e Krishtlindjes. Ajo çka është qëllimi i Krishtlindjes. Le të vazhdojmë dhe të shohim. Kryqi në Golgot. Tani Jezusi kishte kaluar 30 vite në tokë. Ishte rritur, po them, edhe do të vinte momenti ku ai do të kryqëzohej. Edhe dini kush e kryqëzoi? E njëjta qeveri romake që bëri që njerëzit të paguanin taksa në kohën kur Jozefi dhe Maria shkuan në Betlehem të Judes. 3 vjet para kësaj ngjarje, para se Jezusi të kryqëzohej, dini çfarë kishte ndodhur? Jezusi kishte filluar shërbimin e tij publik. Ai kishte predikuar si askush tjetër. Ai kishte bërë mrekulli të jashtëzakonshme. Në fjalën e Perëndisë thuhet që ai ushqeu njerëzit, për shembull, një ngjarje që përshkruhet 5 bukë dhe 2 peshq, për shumë interesante. Ushqeu 5.000 njerëz. Ai shëroi sakati, bëri që të ecin, të verbër, bëri që të shihnin. Edhe vetëm me një fjalë nuk duhet të bënte ndonjë gjë tjetër më shumë. Edhe mrekullia do të ndodhte. Ai bëri shumë mrekulli. Gjoni tha në ungjillin e tij që janë shumë gjëra të tjera që bëri Jezusi, të cilat po të shkruheshin një nga një, mendoj se vetë bota nuk do t'i nxjikte librat që ishin shkruar për të. E në fakt Krishti kishte shpallur që ai ishte Mesia i premtuar. Ai për cilin ishte folur në dhjetën e vjetre dhe thënjet e tij u konfirmuan nga mrekullitë që ai bëri dhe nga mesazhi që ai predikoi. Madje thënjet e tij ishin shumë të forta. Tek Ungjilli i Gjonit, kapitulli 10 dhe vargu 30, aty thuhet, unë dhe Ati jemi një, Jezusi duke folur për veten e tij. Unë dhe Ati jemi një, duke qenë e qartë që ai ishte Perëndia. Në shumë pasazhe të tjera ai theksoi që ishte Mesia i premtuar dhe shpëtimtari i botës. Në fakt, Jezu Krishti i përmbushi një për një të gjitha profecitë e dhjetës së vjetër në lidhje me ardhjen e Mesisë. Shumë e dinin se kush ishte ai, por e refuzuan. E refuzuan. Drejtuesit fetar të judenjve në urrëtie e sipër për Jezu Krishtin. Për shkak sepse po u lëkundej sistemi fetar që ata kishin ndërtuar. E dini çfarë bën ata? E morën Jezu Krishtin edhe ja dorëzuan Pilatit. Pilati ishte qeveritari romak i asaj kohe. Edhe qeveritari romak që ishte Pilati i dëgjoi akuzat që krerët e priftërinjve dhe farisejt kishin në adresë të Jezu Krishtit. I dëgjoi edhe ai tha, unë në të nuk gjej asnjë faj. Edhe këtë shprehje ai e përmendi, do të thënë është regjistruar 3 herë në fjalën e Perëndisë. 3 herë Pilati tha, unë në të nuk gjej asnjë faj. Dhe dini çfarë bëri? Lau duart. Andaj vjen ajo shprehja që e keni dëgjuar që i lau duart si Ponc Pilati. Edhe Pilati dëshironte që ta lironte Jezu Krishtin. Edhe e vuri popullin përpara një zgjedhje që ai të zgjidhte midis Jezu Krishtit dhe një vrasi famkeq që quhej Baraba në atë kohë. Edhe populli të nxitur nga thirrjet
e kryepriftërinjve dhe të farisejve bërtisnin fort të kryqëzohet për Krishtin. Në këtë mënyrë Pilati që të fitonte favorin e judenjve, u adorëzoi Jezusin ushtarëve romak, të cilët e gozhduan në një kryq mbi një kodër që quhej Golgota, në ose Kalvari, që përkthehet në gjuhën e sotme vendi i Kafkës. Interesante. Rreth 1000 vite, me që po flasim për profeci sot, 1000 vite para Krishtit, Davidi në Psalmin 22, pra para se të vinte Krishti, që i bie 3000 vjet përpara kohës së sotme ku jemi ne. Davidi në Psalmin 22 na tregon për vuajtjet që do të binin mbi Krishtin, edhe thot: "Më derdhnin si ujë dhe tërë kockat e mia janë të ndrydhura. Zemra ime është si dylli që shkrihet në mes të zorrëve të mia." Në vargun 16 nuk e kam këtu, po aty thuhet: "Qend më kishin rrethuar. Njerëz të kopshëm më rinin rreth e rrotull. Më kishin shpuar duart edhe këmbët." 300 apo 400 vite përpara se ta të shpikej kryqëzimi. Bibla profetizon për kryqëzimin e Krishtit. Në fakt, kryqëzimi është shpikur nga persët rreth 300 vite më pas, do të thënë në shekullin e 7 ose 8 para Krishtit. Edhe pastaj kryqëzimi u përsos më shumë nga romakët, të cilët e aplikonin këtë për ata që donin të dënonin me vdekje, ashtu siç ndodhi me Krishtin. Isaia 700 vite përpara kësaj ngjarje na tregon i përçmuar dhe i hedhur poshtë nga njerëzit. Njeri i dhembjeve, njohës i vuajtjes, i ngjashëm me dikë para të cilit fshihet faqja. Shikoni çfarë thuhet për Krishtin. Ishte përçmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. Megjithatë, ai mbante sëmundjet tona dhe kishte marrë përsipër dhembjet tona, por ne e konsideronim të goditur, të rrahur nga Perëndia dhe të përulur. Edhe thuhet, por ai u tejshpua për shkak të shkeljeve tona, u shtyp për paudhësitë tona, në dëshkimi për cilin kemi paqe dhe është mbi të, dhe për shkak të burratave të tij ne jemi të shëruar, për shkak të plagëve të tij jemi të shëruar. Për shkak të shkeljeve tona, ai u shtyp, u tejshpua. Jezu Krishti, Perëndia me ne, në trajt njerëzore, për shkak të shkeljeve tona, ai u tejshpua. Ai u kryqëzua për shkak të shkeljeve tona. Këtu po merr kuptim për çfarë erdhi Krishti. Krishtlindja për cilën e po flasim. Në fakt, njeriu është mëkatar. Dhe mëkati është shkelja e ligjit. Të gjithë njerëzit, thuhet në fjalën e Zotit, janë mëkatar. Të gjithë ne jemi shkelës të ligjit të Zotit. Ligji i Zotit përmbledhet në ato 10 urdhërime që shumë prej jush ndoshta mund t'i dini: mos vidh, mos mashtro, mos vrit, mos lakmo, mos shkel kurorën. Kjo është ideja. Ndero prindrit, mos urre, që në fakt urrejtja është vrasje, sepse thot mos vrit, por nuk është kjo një nga 10 urdhërimet, por kuptohet aty, sepse dikush ndoshta për jush mund të thotë, po unë s'kam vrarë njeri, po nëse ke urryer dikë, është njësoj sikur ta kesh vrarë në zemrën tënde. Është mëkat. Gënjeshtra është mëkat. Edhe në fjalën e Zotit thuhet, po të themi se jemi pa mëkat, gënjejmë vetveten. Dhe e vërteta nuk është në ne. Ja, sapo bëre një mëkat nëse thuhet që s'kam mëkatuar. Sepse të gjithë mëkatuan, thuhet në fjalën e Perëndisë. Nuk ka asnjë të drejtë, thuhet diku tjetër. As edhe një. As edhe një të drejtë. Të gjithë janë shkelës të ligjit të Zotit.
Edhe Jezu Krishti duke parë pamundësinë e njeriut për shkak të dashurisë, ai u tejshpua për shkak të shkeljeve tona. U shtyp për shkak të paudhësive tona. Ai zvendçoi njeriu në dënimin me vdekje. Ky është fillimi i kësaj historie, e cila nuk është thjesht një histori. Tani, drejtuesit fetar të Izraelit e urrenin kaq shumë, sa që kur ai ishte i varur në kryq, e përçmonin, e tallnin. Jo vetëm ata, por edhe dy ata kusarët që ishin kryqëzuar, njëri në të djathtë dhe tjetri në të majtë të Krishtit. Shikoni çfarë thuhet në fjalën e Perëndisë. Atëherë u kryqëzuan bashkë me të dy kusarë, njëri në të djathtë dhe tjetri në të majtë. Po ashtu e fyenin edhe kusarët që ishin kryqëzuar me të, ata dy vjedhësit. Te Mateu 27 në të njëjtin kapitull thuhet po ashtu edhe kryepriftërinjt, shikoni me vëmendje, bashkë me skribët dhe me pleqt, duke tallur i thonin, ai shpëtoi të tjerët dhe nuk mund të shpëtoi veten e tij nëse është mbreti i Izraelit, le të zbres tani nga kryqi dhe ne do t'i besojmë, ai ka besuar në Perëndin, ai le ta shpëtoi tani nëse e do me të vërtetë, sepse ka thënë, un jam biri i Perëndisë. Shikoni çfarë tallje dhe çfarë ngacmimi që ata kishin karshi Krishtit. Po le të ngjitemi tani bashkë në kodrën që quhet Golgota, që do të thotë vendi i kafkës, që ndodhet jashtë mureve të Jeruzalemit. Dhe le ta shohim këtë skenë. Nëse do të ishim vetë përpara 2000 vitesh, do të afroheshim e do të shikonim pikërisht në atë kodër 3 njerëz të kryqëzuar. Po të afroheshim edhe më shumë përveç siluetës së tyre, do të arrinim të dallonim që personi që ishte i kryqëzuar në mes kishte një mbishkrim si për ti. Ku shkruaj, ky është Jezu Krishti, mbreti i Judeve. Syt janë tek ai. Ka ushtar aty që nuk u bën përshtypje kryqëzimi. Nuk u bënte përshtypje kryqëzimi i Krishtit. Ata ishin indiferent, ashtu si mund të jetë ndonjëri në sallë sot këtu. Po të imagjinoni që ata qeshnin dhe po hedhin short se kush do t'i marrë rrobat e Krishtit. Po hedhin short, thuhet në fjalën e Zotit. Gjaku i Krishtit, ndërkohë që ata po hedhin short, ndoshta i kishte spërkatur ata. Por zemrat e tyre ishin 1000 kilometra larg. Ashtu siç ndodh shpeshherë me njerëzit, edhe sot në kohën e Krishtlindjes. Krishtlindja për shumë njerëz është një dekor, edhe njerëzit gëzohen, kënaqen me shpenzimet që mund të bëjnë edhe me kohën që mund të kalojnë me njëri tjetrin, me dhuratat që mund të marrin ose mund t'i bëjnë dikujt. Por nuk mendojnë që shpëtimtari vdiq dhe u ringjall për ta. Për kuptimin e Krishtlindjes. Ata luajnë bixhoz me shpirtrat e tyre. Dhe nuk janë të fokusuar tek qëllimi, sepse Krishti erdhi edhe vdiq në kryqin e Kalvarit. Njerëz të tillë injorojnë ofertën e jetës përjetshme që Jezusi erdhi për t'u dhënë atyre. Përveç ushtarëve që ishin poshtë kryqit, të cilët hidhin short rrobat e Jezusit. Diku më tutje ishin një grup grash. Aty ishte edhe Maria, nëna e tij, kushërinjtë e tij, dhe një nga bishepujt që quhej, cili ishte? Gjoni. Quhej Gjon. Sigurisht që është një skenë e dhimbshme dhe emocionet të mbërthejnë të tërin ndërsa shikon vuajtjen e tij. Pastaj po të shikosh Krishtin në atë kryq, i zhveshur, i torturuar, i goditur, i gjakosur, i përbuzur, i pështyr. Fytyra ndoshta nuk i njihej. Është përfytyruar. Dhe me të vërtet mund të kuptosh agoninë e madhe të vuajtjes së tij.
Le ta imagjinojmë që jemi aty poshtë kryqit në atë moment heshtje, shikojmë fytyrën e tij. Ajo është fytyra e atij që quhet Perëndia me ne. Emanuel. Bibla na tregon që agonia e vuajtjeve të tij ishte për ne, ishte për ata që e kryqëzuan. Ishte për ata që e torturuan, ishte për ata që e përbuzën. Ishte për ata që e gozhduan. Po, agonia e tij ishte për ju, ishte për mua dhe dhembja që ai mbarti ishte ndëshkimi për mëkatin tonë. Ndëshkimi për mëkatin tonë. Si tha angjëlli Jozefit, ajo do të lindë një djalë. Dhe ti do t'i vësh emrin Jezus, sepse ai do të shpëtojë popullin e tij nga mëkatet e tyre. Cili është qëllimi i ardhjes Krishtit? Dhimbja, vuajtja që ai kaloi ishte shumë më tepër se sa një dhimbje fizike e një njeriu të kryqëzuar. Sepse ndoshta jeni këtu sot e thoni që po ajo ishte thjesht një dhimbje fizike dhe çdo njeri tjetër mund të kalojë një dhimbje fizike, një torturë, le të them aq të madhe. Jo, në fakt nuk është kështu. Perëndia i drejtë, i plot fuqishëm, i pastër, i shenjtë mori në trupin e tij ndëshkimin për mëkatin tonë. Edhe le t'ju them diçka që vuajtjen që ai kaloi ne nuk mund ta kuptojmë. U dëgjua një klithm. Ka metje. Ata shtrin një sfungjer me uthull, me një deg hisopi dhe ja çuan Jezusit tek buzët e tij, që të njohonte buzët. Dhe aty Jezusi thiri me zë të lartë. Përveç se tha, o atë fali sepse nuk din ç'bëjnë. Ai tha, Perëndia im, pse më ke braktisur? Ai nuk tha, ati im, pse më ke braktisur? Ai ishte biri i Perëndisë. Pa ai tha, Perëndia im, pse më ke braktisur? Ai zuri vendin e një mëkatari në kryq. Ai vdiq në kryq, ato lloj vdekje që ne meritonim. Dhe pastaj dha frymën. U krye. Ktu është momenti kur borxhi u pagua plotësisht për mëkatin e botës. Ai është qengji i Perëndisë që heq mëkatin e botës. Ktu është zemra e Ungjillit. Nuk është thjesht që Jezusi u kryqëzua, po pse u kryqëzua? Ai mori në trupin e tij ndëshkimin për mëkatin tonë. Faju, rambit të drejtësia e tij u ofrohet atyre që besojnë. Dhe shpëtimi nuk është merit, është dhuratë nga Perëndia. Po, Jezusi në fakt vërtet vdiq edhe vdekja e tij është e dokumentuar. Ja të shohim çfarë ndodh. Kishin caktuar, thuhet tek Isaia kapitulli 53, 700 vjet përpara Krishtit thuhet, kishin caktuar ta varrosnin bashkë me të pabesët. Por kur vdiq e vun me të pasurin, sepse nuk kishte kryer asnjë dhunë, nuk kishte pasur asnjë mashtrim në gojën e tij. Edhe shikoni ku plotësohet e Mateu 27 thuhet dhe si u ngrys, erdhi një njeri i pasur nga Arimatea, me emër Jozef, i cili ishte edhe vetë dishepulli i Jezusit. Ai shkoi te Pilati dhe i kërkoi trupin e Jezusit. Atëherë Pilati dha urdhër që t'ia dorëzonin trupin dhe Jozefi, mbasi e mori trupin, e mbështolli me një çarçaf liri të pastër dhe e vendosi mbi varrin e vet të ri që e kishte hapur mbi shkëmb dhe rrokullisi një gur të madh në hyrje të varrit dhe u largua. Pilati, me që kishte dëgjuar që Krishti kishte thënë që pas 3 ditëj do të ringjallej, e vulosi gurin dhe vuri roja aty. Tani 3 ditë më pas një grup grash nga Galilea që kishin qenë te kryqëzimi i tij, shkuan për të bërë gati trupin për të përfunduar përgatitjen e trupit të Jezusit. Edhe kur afrohen, ato shikojnë që guri nuk ishte aty. Varri ishte bosh, Jezu Krishti nuk ishte aty.
Jezusi u shfaq Maria Magdalenës edhe më pas Pietrit edhe dishepujve duke predikuar gjërat e mbretërisë së Perëndisë për 40 ditë me radhë, thuhet në fjalën e Perëndisë. Sepse vdekja nuk mund ta mbante dot atë. Ai u ringjall. Interesante, sa do e çuditshme mund të duket. Ky është lajmi i mirë pse njerëzit i besojnë Krishtit sot, sepse unë ju kam transmetuar, thot apostulli Paul, dikush që u bë besimtar, që përndiqte kishën e Zotit. Para si gjithash, atë që edhe mora se Krishti vdiq për mëkatet tona. 1. Sipas shkrimeve, dhe se u varros 2. Dhe u ringjall, gjëja e tretë që kemi për ungjillin. Të tretën ditë sipas shkrimeve, siç ishte thënë në dhjatën e vjetër. Nuk është një rrëfenjë, është një fakt. Krishti jeton. Sipas shkrimeve, edhe thot, dhe si u shfaq Kefës, Pietrit, pastaj të 12-ve, më pas u shfaq një herë të vetme, më shumë se 500 vëllezërve, për të cilëve më të shumë të rrojnë deri më sot, ka fjalën për kohën kur u shkruar letra e parë e Korintësve. Kurse disa kanë fjetur, më pas u shfaq Jakobit dhe pastaj të gjithë apostujve dhe në fund të gjithëve më shfaq edhe mua, thot Pali, si një dështakull, duke folur për veten e tij. Vdekja nuk mund ta mbante dot Krishtin, ai është shpëtimtari i botës. Ashtu siç tha. Ashtu siç tha. Duke triumfuar në këtë mënyrë mbi vdekjen dhe mëkatin. Dini që Zoti do të jap fund mëkatit? Në fakt, praktikisht ai e bëri një gjë të tillë përpara 2000 vitesh. Po kur ai të vijë një ditë, ju lutem, më dëgjoni me vëmendje dhe kjo është ngjarja e tretë që ne do të shohim, e cila nuk ka ndodhur akoma. Ajo që nuk ka ndodhur është pikërisht gjyqi. Dini çfarë thuhet në fjalën e Perëndisë? Është caktuar për njeriu që të vdes vetëm një herë dhe më pas vjen gjyqi. Aq e sigurt sa ç'është vdekja, aq i sigurt është gjyqi. Për si puna e kësaj që themi, për shembull, unë nuk dua që dielli të lindë në mëngjes. Duam, po s'duam ne, dielli do të lindë, do të dalë në mëngjes. E njëjta gjë është dhe me gjyqin e Perëndisë. Nëse Zoti nuk do të ishte i drejtë, nuk do të kishte gjyq. Prandaj i ka vënë moral midis njerëzve. Prandaj njerëzit e dinë se çfarë do të thotë të bësh keq. Prandaj na ka dhënë ligjin. Ligjin e tij, ligji i Zotit. Përndryshe pse e ka dhënë ligjin? Le të hamë të pimë se nesër do vdesim e le të jetojmë si kafshët. Jo pra, pikërisht, sepse njerëzit do të gjykohen një ditë. Mendoni ju që Zoti do të kalojë në heshtje gjithçka që po ndodh në botë edhe ka ndodhur? Padrejtësitë, lakmit, luftrat, mëkatet e njerëzve? Mendoni që Zoti është i padrejtë? Hej, çdo njeri do të gjykohet një ditë. Në të vërtetë po ju them, ai që dëgjon fjalën time dhe beson në atë që më ka dërguar ka jetë të përjetshme, dhe ai nuk vjen në gjyq, por ka kaluar nga vdekja në jetë. Një njeri që i beson Perëndisë nuk vjen në këtë gjyqin e fronit të madh të bardhë, i cili do të ndodh për ata njerëz që e kanë refuzuar ofertën e Jezu Krishtit. Le ta lexojmë bashkë. Por thot kanë kaluar nga vdekja në jetë, sepse paga e mëkatit është vdekja, ndërsa dhurata e Perëndisë kush është? Jeta e përjetshme. Ky është ndryshimi. Le ta shohim sado solemn që të jetë ky gjyq që do të vijë një ditë. Shikoni me vëmendje për shkrimin që i bën fjala e Zotit, gjyqit të fronit të madh të bardhë. Dhe pash një front të madh të bardhë, dhe atë që ishte ulur mbi të, nga fytyra e të cilit morën arratim dheu dhe qielli, dhe nuk u gjet vend për ta. Dhe pash të vdekurit, të vegjël e të mëdhenj që qëndronin përpara Perëndisë. Dhe librat u hapën dhe një tjetër libër u hap që është libri i jetës. Dhe të vdekurit u gjykuan në bazë të gjërave të shkruara në libra sipas veprave të tyre. Dhe deti i dha të vdekurit që ishin në të, dhe vdekja dhe ferri dhan të vdekurit që ishin në ta, dhe u gjykuan secili sipas veprave të tij. Dhe vdekja dhe ferri u hodhën në liçenin e
e zjarrit. Kjo është vdekja e dytë. Shikoni, është një vdekje e parë që është vdekja fizike, që njerëzit vdesin fizikisht. E dini çfarë ndodh kur një njeri vdes fizikisht? Po flasim për Krishtlindjen sot, dhe dikush thotë, po ne kemi ditë feste, prisni. Prandaj erdhi Krishti. Kjo gjë që do të them tani është me të vërtetë shumë e rëndësishme. Kur njeriu vdes fizikisht, shpirti ndahet nga trupi. Dhe trupi shkon aty ku shkon, edhe shpirti shkon diku. Vdekja është një ndarje. Ndarje e shpirtit nga trupi. Ne kemi një shpirt i gjallë brenda nesh. Kur shpirti ndahet nga trupi, kjo është vdekja e parë, është vdekja fizike. Po kur shpirti ndahet nga Zoti, kjo është vdekja e dytë. Edhe ndarja nga Zoti ndodh në një liçen me zjarr dhe zgjufur, që është vdekja e dytë. Kjo është e tmerrshme. Kjo është e tmerrshme. Edhe aty thuhet, dhe nëse ndokush nuk i gjet i shkruar në librin e jetës, u hodh në liçenin e zjarrit. Shpirti i njeriu jeton, po ose do të përjetoj vdekjen e dytë, ose do të përjetoj dhuratën e jetës që Zoti i ka dhënë, jetën e përjetshme, në prezencën e Perëndis, jo i ndar nga ai përjetësisht. Ose i ndar përjetësisht në një vend vuajtjesh të përjetshëm, ose në prezencën e Perëndis me jetën e përjetshme si dhuratë. Kjo është ajo që po shohim së bashku. Jeta e njeriut nuk mbaron 90 vjeç apo 100 vjeç sa mund të shkojnë njerëzit sot edhe, apo edhe më shumë se 100 vjet. Zoti ka vënë përjetësinë në zemrat e njerëzve. Prandaj njerëzit nuk mendojnë shumë për vdekjen. Po Zoti erdhi që të na jepte jetën, prandaj erdhi Krishti. Ne meritojmë vdekjen për shkak të mëkatit, pagesa e mëkatit, ai na jep dhurat jetën, që ne t'i besojmë atij, dhe ata që i besojnë atij, sikundër lexuam te Gjoni 5, kalojnë nga vdekja ku? Në jetë. Jetën e përjetshme. Nuk do ta përjetojnë vdekjen e dytë, që është shpirtërore. Vdekja e parë ishte fizike, vdekja e dytë është shpirtërore. Atje është ulur gjykatësi i tërë botës. Ai Jezus që lindi në një vend ku rrin bagtit në Betlehem, ky është paradoksi i ardhjes së Perëndis që la fronin e tij. Mendoni pak. Ai Jezus që lindi në një vend ku rrinin bagtit në Betlehem, Jezusi që mbarti kryqin, që u poshtërua, që u fye, që u përbuz, tani qëndron i ulur në fronin e madh të drejtësisë. Vazhdojmë lexojmë. Kini në veten tuaj po atë mendje që ishte edhe në Jezu Krishtin, i cili edhe pse ishte në trajt Perëndia, Perëndia u shfaq në mish. Nuk e çmoi si një gjë ku të mbaj fort për të qenë barabar me Perëndin, por e zbrazi veten e tij. Do të thotë që ishte Perëndi. Amen? E zbrazi veten e tij duke marrë trajt shërbëtori dhe u bë ngjashëm me njerëzit. Dhe duke u gjetur nga pamja e jashtme, por si njeri, ai erdhi nëpërmjet një gruaje, i krijoi vetes një trup njerëzor. Edhe u bë ngjashëm me njerëzit, si njëri prej nesh. Sepse mëkatarët janë njerëzit. Njerëzit janë mëkatarë. Edhe ai u bë si njëri prej nesh. Pa mëkatuar. Ai ishte i shenjtë, prandaj nuk lindi nga një farë njerëzore, nga fara e burrit. Lindja nga një virgjëresh. Ai është i shenjtë. Prandaj lindi nga një virgjëresh, me ndërhyrjen hyjnore, nga fryma e shenjtë e Perëndis. Edhe u bë si njëri prej nesh. Por si njeri, e përuli veten duke u bërë i bindur deri në vdekje dhe deri në vdekjen e kryqit. Pse? Sepse pagesa për mëkatin është vdekja, edhe Zoti është i shenjtë.
Edhe ai erdhi edhe vdiq në vendin ton, nuk e meritonte, u tejshpua, u shtyp për shkak të mëkateve tona, për shkak të paullësive tona. Që ne t'i besojmë atij. Çfarë dashurie? Deri në vdekje të kryqit. Deri në vdekje të kryqit. Prandaj dhe Perëndia e lartësoi madhërisht, ishte biri i Perëndisë, erdhi në trajt njerëzore. I dhuroi një emër për mbi çdo emër, që në emër të Jezusit të përkulet çdo gjuhë atyre që janë në qiell dhe mbi tokë dhe nën tokë, dhe çdo gjuhë të rrëfej se Jezu Krishti është Zot. Për lavdi të Perëndisë atë. Do të vi koha kur njerëzit do ta rrëfejnë që Jezusi është Zot, por për shumë do të jetë vonë. Është i mençur ai njeri që e rrëfen Jezusin Zot sot. Jezusi është Zot sot. Edhe gjyqi është i Krishtit. Gjyqi është i imi, lexuam te Gjoni kapitulli 5, po ta kthej referencën. Ai është gjykatësi. Ai është gjykatësi, mos e haro këtë. Perëndia u shfaq në mish, pa ai u ngrit në lavdi, u predikua në botë, u shpall ndër ëngjëj. U ngrit në lavdi me një mision shpëtimi. Gjykimi në liçenin e zjarrit është momenti kur Zoti respekton me dhimbje zgjedhjen e njeriut. Për të jetuar i ndarë nga ai përgjithmonë. I ndarë nga Perëndia apo bashkë me Zotin, me jetën e përjetshme. Zoti erdhi, pagoi, ai do të gjykojë. Kjo nuk na thuhet për të na dhënë panik, por për të na treguar se Zoti është i shenjtë dhe Zoti është dashuri. Shenjtëria dhe dashuria e Zotit tregohen në kryq. Aty ku ai mori pagesën e mëkatit në vendin tënd dhe në vendin tim. Nëse je sot pa Krishtin, mos e mashtro veten. Do ta mendoj kur të plaken. Ti nuk e di sa do të jetosh. Nëse i mençur, besoj sot Krishtit. Ai erdhi për ty. Ai vdiq për ty. Ai të deshi aq shumë sa që dha jetën e tij për ty. Në fakt kjo është zgjedhja personale, sepse Perëndia e deshi aq botën. Është niveli më i lartë i dashurisë, sa dha birin e tij të vetëm lindurin, që kushdo që beson në të mos humbas, por të ketë jetën e përjetshme. Jo vdekjen e përjetshme, por të ketë jetën e përjetshme. Prandaj erdhi Krishti, ai pagoi pagesën që të dënonte mëkatin dhe të jepte besimtarëve jetën e përjetshme, sepse Perëndia nuk e dërgoi birin e vet në botë që ta gjykojë botën, por që bota të shpëtohet me anë të tij. Prandaj erdhi Krishti që ti të shpëtohesh nga mëkati, që ti të shpëtohesh nga fuqia e vdekjes. Unë kur e mora vesh të lajm, ka shumë vite tashmë. Bëhet fjalë për vitin 92. Unë thash si mund ta refuzoj këtë dhuratë dhe i besova Krishtit. Kisha kërkuar shumë, por aty e gjeta përmbushjen. Jezusi tha: Shikoni me vëmendje, sepse fjala e Zotit është gjithandej e lidhur, është e vërtet. Edhe aty thuhet, ai që beson në birin ka jetë të përjetshme, por ai që nuk i bindet birit nuk do të shohë jetë, por zemërimi i Perëndisë qëndron mbi të. Ai që ka birin, ai që beson në birin ka jetë të përjetshme. Ai do jetën e përjetshme? Jo vdekjen e përjetshme, do jetën e përjetshme, beso në birin e Perëndisë. Aq i tmerrshëm sa mendohet të jetë gjykimi i fronit të madh bardh, ai që ndron në kontrast me dashurinë e Perëndisë, me ofertën e tij për shpëtim. Le të shohim këto vargje edhe do të mbarojmë. Zoti nuk vonon plotësimin e premtimit të tij siç mendojnë disa se ti ishte vonesë, por është zemërgjër ndaj nesh, sepse nuk do që ndokush të humbas, por që të gjithë të vinë në pendim. Zoti dëshiron që ti që je ulur sot tu në sallë. Zoti duron, është zemërgjër, që ti besosh atij. Po mos e shty një ditë më shumë. Vërtet Zoti është i durueshëm. Po ti nuk e di sa kohë do të jetosh.
Sot, në qofse dëgjoni zërin e tij, mos u bëni zemërgur. Letra e 2 e Korintasve thot, sot është dita e shpëtimit. Mos e shty për nesër, në qofse e kupton se çfarë bëri Krishti për ty. Ai është zemërgjer, nuk do që ti të humbasësh. Perëndia aq shumë e deshi botën, sa që kushdo që beson në të mos humbas. Ai nuk do që ti të humbasësh, por që të vish në pendim. Ti besosh Krishtit. Në fakt, bota do të marrë fund një ditë, ashtu si Titaniku. Edhe Zoti po të pret ty sot, jo një ditë tjetër. Sepse Krishti ka vuajtur një herë. Nuk ndodh herë tjetër, një herë vuajti Krishti. Për mëkatet. Të gjithë janë mëkatarë dhe u privuan nga lavdia e Perëndisë. I drejti për të padrejtë, ai është i drejtë, ai është Perëndia që erdhi, pa mëkat. U të nduan të gjitha ashtu si ne, thot fjala e Perëndisë, por pa mëkatuar. Për të padrejtët, kush janë të padrejtët? Me rregull treshi? Ne njerëzit. I drejti për të padrejtët. Për të na çuar tek Perëndia. U vrasi pas mishit në kryq, por u ngjall me anë të frymës. Ai është i gjallë sot, ai jeton. Ai na çon tek Perëndia. Në qoftë se këtu është Perëndia dhe këtu jemi ne. Këtu në mes është një, kjo është e vogël, po një gjë e zezë e madhe, po ta kisha këtu, që përfaqëson mëkatin. Edhe ne nuk mund të shkojmë dot tek Perëndia për shkak të mëkatit. Krishti e hoqi këtë. Pagesën e mëkatit. Për shkak se ai pagoi dënimin që ne meritonim, edhe ne mund të shkojmë tek Perëndia. Prandaj i drejti për të padrejtët vuajti një herë për mëkatet për të na çuar tek Perëndia. Sepse ai jeton. Në fakt Romakët 10, vargu 90 thot, sepse po të rrëfesh me gojën tënde Zotin Jezus. Ai është Zot. Ai është Zot. Dhe po të besosh në zemrën tënde, jo në mendjen tënde, në zemrën tënde, se Perëndia ngjalli prej së vdekur, që ai jeton, vdiq, u varrosur i ngjall, thot do të shpëtohesh nga fuqia e mëkatit, nga vdekja. Sepse me zemër njeriu beson në drejtësi dhe bëhet dhe me gojë bëhet rrëfim për shpëtim. A do të shpëtohesh? Beson në zemrën tënde. Që ai vdiq për ty. Dhe ai jeton për ty. Në fakt, kushdo që do të thrasë emrin e Zotit, do të shpëtohet. A mund ta thrasësh sot emrin e Jezusit? Në qoftë se do ta thrasësh sot, unë të ftoj, le të ulim kokën të gjithë, nëse është e mundur. A do të zgjedhësh sot jetën e përjetshme? Kush beson në të, ka kaluar nga vdekja në jetë. Ai do t'i jap jetën e përjetshme. A do t'i besosh atij sot? Në fakt, Jezu Krishti pagoi pagesën që ti meritove. Ai vdiq në kryq për mëkatin tënd. A mund t'i thuash atij tani? Unë do të bëj një lutje. Të lutem përsëritë pas meje, por le ta them fillimisht, nuk janë fjalët që të shpëtojnë ty. Fjalët nuk janë magjike. Është qëndrimi i zemrës. Nëse ti i kërkon Zotit me zemër të sinqertë, faljen e mëkateve, i beson atij, ai do t'i jap ty faljen e mëkateve dhe jetën e përjetshme. Je gati? Me zemër mund t'i thuash atij, Zoti Jezus, faleminderit që ti erdhe në tokë si njëri prej nesh, edhe vdiqe në kryq në vendin tim. E pranoj që jam mëkatar dhe nuk mund ta shpëtoj dot vetëm. Kam shkelur ligjin tënd. Besoj se ti, Jezus, erdhe, vdiqe në kryq për mëkatet e mia dhe u ringjalle. Të lutem më fal, më pastro, bëu Zoti dhe shpëtimtari im. Unë dua të ndjek ty. Në emrin tënd të lutem. Amen. Mirë. Faleminderit për këtë mundësi që
që na dhatë, po unë do të kërkoj diçka siç bëjmë zakonisht në shërbesat e Krishtlindjes edhe të Pashkës. Ti lutesh Krishtit, ti besosh atij me gjithë zemër, ashtu siç bët një pjesë e juaj sot. Është gjëja më e bukur që mund të bën, vendimi më i rëndësishëm që dikush mund të marrë. Edhe këtu në këtë sallë, në këtë kishë që ne mblidhemi, ka besimtarë prej shumë vitesh. Edhe unë do të kërkoja për atyre besimtarëve që kanë vite në Krishtin, që i kanë besuar atij, jo ju që ju lutet sot, vetëm për juve që jeni lutur më përpara, thjesht si një inkurajim, që i keni kërkuar Krishtit t'ju jap jetën e përjetshme. Mund ta çoni dorën sot? Faleminderit, mund t'i ulni. Nëse ju që ishit sot për të parë si miq tanë të nderuar, edhe i kërkuat Krishtit t'ju falë, t'ju jap jetën e përjetshme, dhe vendoset që t'i besonit jetën tuaj Krishtit, me sinqeritet ju i kërkuat atij, a mund të ngrini dorën, lutem, nëse jeni? Lavdi Zotit. Shumë. Kushdo që do të thras emrin e Zotit, do të shpëtohet, thot fjala e Perëndisë. Nëse ju i thirrët emrit të Tij sot, duke kuptuar gjendjen në mëkat edhe jetën e përjetshme si dhuratë nga Zoti ynë, Jezu Krisht, ai mori pagesën tuaj në drurin e kryqit, prandaj erdhi në trupin e Tij. Edhe është një gëzim që ju e morët këtë vendim sot. Ju keni marrë disa flet anketa, ne dëshirojmë që të lutemi për ju. Nëse i keni aty dhe keni një storilaps, të lutem shënoja aty mbrapa që unë i besova sot Jezu Krishtit. Unë i besova atij jetën time. Thjesht unë i besova Jezusit sot. Edhe ne do të lutemi për juve. Nëse është e mundur, do të ishte shumë inkurajim të lutemi për ju. Atëherë mund ta shkruani edhe në fund do të jenë 2 veta me çanta që ju mund të hidhni ato fletët, edhe ne do të lutemi për ju. Ju falenderojmë shumë për pjesëmarrjen, gëzuar Krishtlindjen. Ne mblidhemi sërish të dielën, të mërkurën, edhe një herë gëzuar Krishtlindjen. Zoti ju bekoft, jeni të lirë. Sot mbasdite në orën 5:30 do të kemi takimin festiv, gjithashtu për juve që jeni familja e kishës. Mezi presim të mblidhemi bashkë. Zoti ju bekoft.